gjatë shtatjet i kombatit, kur në gjami së konë. Gruja falë, gruja në falë, praj, këmëton. Ja shë e zonin kongë, pisko me bëja, dhe në koridon falët aja. Su më dresën a falët, his pes marës jemë. Su besoj, hoqëllove, su besoj, ne. Renë, hoqëllove, su besoj, jo ka gjenem, jo ka gjenem, ju renë, është dojë, s'ka gjenem e gjenem. A në gjami nuk shëjë, ja, ato harë, ja, se kjo të poshtë, bëthë të vjetë me më diju, për shta qishtu me. Më s'pira ki, më se bojë lirë, më se bojë, su më dresën, për uqë mu heqë. A me ndonë që je gabim që ti nuk i bëmë? Jo, s'jam gabim, s'jam gabim, ku që s'jam gabim. Po në vjen keq me thonë, po pak gabim. S'jam gabim. Cilë është mendimi jot për njerëz që nuk po e përkrahin fenë islame? Islame, qëre, une qëre për dhjeti, qëre, 67 vjetë kam, me të senes mila ishë, une 67 vjetë kom bëhatin, kur në gjami së konë. Pse? Jo, shkoj, se s'ma dënë dëshirë, ashtë kur të shqipë, heqë. A t'ka pas shok që t'ka thona, hajde që... Jo, heqë, singaj, këto senes singaj une, me këto senes mila unë heqë. Pse, je i largun? Jo, s'u largun, s'u... Si besoj, hoqëllove, si besoj, ne. A me ndonë që hoqëllove ka njëherë nuk fullin drejta? Me s'fullin, rren, hoqëllove, si besoj. Jo ka gjenem, jo ka gjenem, ju rren, është dojë, s'ka gjenem e gjenem. A beson njët pas vdekjes? Po, qësh njët pas vdekjes? Kur dek, po, kur dek, a me ndonë që kemi me pas jet mbutin? Ja, s'ka tu, rren, është. Eshtë pas te e qështë? Ja, si besoj, a di qash puna? A tu des njër, edhe kur t'jojnë vetë gjenazën, u dha marë të në... Jo, s'besoj, unë e perenisti besoj, zotit besoj, hoqës të besoj, ku që hoqës. E, së pas te ku bazohet hoqa që folë? Folë që aj, në zënë, që ato në zënë beson aj. A me ndonë që bazohet edhe pak prej librit shajt kuratë? Lezohet me zipë, pa i së konë vetë, me thonë, shkuva në gjenë, me gjëvë në gjenete, rana jenë. A të karona i herë me dëgjuna i hoqë? E që une i qëre, ka përse i ka gjamia, aftë të di, po së më të rësën mu heqë, atë se në heqë, së më të rësën mu heqë, atë se në heqë, bërtet, desht, të ka në hëgja, desht, që atë dëndë të bërë, së më të rësën e të se, une i që i dygota, së më të rësën, po që atë të hëgja, hëgja thot, më së pira ki, më se bëjt lirë, më se bëjt, po së më të rësën, për hëgjë mu heqë. Po mas fejse, o, njësë qëre, si katoliki, si shqiptari, njësaj. Njajt e kije. E nëse e kundështojnë? Kushës është heqë, unë përvejti marë mos, ndesht ta manë dukush feje, ndesht mës ta manë mu së më të rësën, atë sene, mua të sene së më të rësën heqë. Unë i që i dykujet arakije së më të rësën. E në Bajram? Bajram bënë. Me kushëri, me djetë miqë të bëj bajra me vloha, dhe me murë të bëj, anë gjami nuk shëjë, ja, ato harë, ja, se kjo të poshtë, bëthë të vjetë me më diju, për shta qështu me, ato harë, ua, heqë. Se, qëfar të gjeni ki për këta që jonë tjepën mas fejse? Mas fejse, shte, ju ka pjekë, në tru ju ka pjekë, aty në tru ju ka pjekë, une së muja të sene, une, si që dhe ka në mendime në vetë, eko, une se bëjë të sene, si bëjë të sene. A me ndonë unë ve Zotit i besoj. Po përderi sa ti i beson Zotit? Zotit i besoj Zotit, shkoj që atë dvje, s'ko gjenem me gjenem, s'ko atu, rana janë atu. Po e diti që nuk ka gjenem? Po s'ko rana, gjithë diti rana janë atu. Unë e s'besoj këtë një sene, heqë. Unë e s'besoj këtë sene, heqë. E atëherë, librin e shajt, kush e zbriti? Që dhe shajt? Librin e koronina? Koronin sa ka shujt, atje? Koron të kashu, njeri të kashu, për kush të kashu? Po me ndonë që e kashu njeri? Po njeri, si qeveri ja që për vendus për rrime, për qistësene me qashtu njeri. Zdojtë të kashu të koronin, zdojtë. Po leti ato. Po unë me ndoj që është zbrit koroni, për shka për e ti njeri se njeri e kashu, se kashu, se kashu, zdojtë, atje zdojtë se kashu, po vetë e kashu ta. Si për në me që për mojnë, që kjo botë, që kjo zbotë, që kjo botë, që kjo botë, për leti ato. A me ndonë që ka dhe fej krishtere? A? A me ndonë që ka dhe fej krishtere, apo është vetën feja islame? Po janë këtë feja, që dhe ko? Ka feja, loj feja ka, edhe katolike mojnë feja. E ti cilën feja ki? Po unë, se mojnë asë një feja se mojnë, unë e shqiptarë, kam e dikë shqiptarë, edhe shumë, së më të rësëm ma shumë heqë. A ka pas rrasë që dikush në familjet ka kundërshtu për? Ja, heqë, së mundë kërë, se unë e se nga kërkërën të nga heqë. Unë e vish mendimin të me kam. E nëse të ka thonë dikush që tu e ki gabim zba? Më ka thonë pa gabim, po unë i thëmë në punë mija më së përzit ishë. Tuk atë jetë, unë shkoj vetë zhenë, shkoj në vërë vetë shkoj. Në shkoj me kërë, asë me gjua, asë me la, me kërë në shkoj. Dhe më thonë, je kundër kësoj?
Unë s'jam punë të redin, po s'moj, unë përjetin. Ti nuk e praktikon? Se, pra, dhej, me shku të rio, me bo me do duhet, te mi do kom, te mi do këtë. Po zoti e kalon gjithë? Po dhe, zoti, do të mëse pera kjenë, hoqa do të mëse pera kjenë, mësi po këtë sen, pas hesu më të rëthon mu që... Pra, dhe në kurat, më thonë zoti ka thonë që zbën me epi, është ndalume prej fes me epi. Së, e ndalume, e qëfar e ndalume, kërë më konë në shtarë, të letën. Mirështivit në kanë qitë me hangër, për të dhe drejtë. Si pas qarë, pa, që me hangër, të zërë. Mirështivit që qënë qatë, pëse përshë me pojnë. Zërë, më zbo këqyre, më zbo kesë ti, më zbo. Zemër, pa e zemër tonë. Më si shojnë jezë, më zbo kesë. Se që jo ti, ti a forë, mu se më të rëzënë, u shporë, unë ka leqë ka që a mija, asë më të rëzënë. A për të të pojnë. Dhe gjamija, nalejt, jam bërë që nuk ose u i kam bërë. Budolak, budolak i që për të dhej. Vesh për budolak i një. Ja ka e qene gjamijin, qëko? Të posta, e qene? Qavin gjamija, qavin gjamija. Pse përmë shumë e vojnë? Bërë e fabrik, fabrik me i poptin punë. Gjamija, bërë i dy gjamija lejke. Sko gjamija me lejke. Po pandime në zotit, ti s'mun është as me him punë. Po, jo, jo. As me pos shneten. Jo, qëre, qëre, ato punë, jo, që është përdo të jo. Gabim. Se e kam gabim? Zotit ta kalon frimën. A përdo të, unë e së bëj kjesë. E zotit qa lypë prej robit vet? A? Qa lypë zotit prej robit vet? Qysh prej robit? Qa lypë prej teje? Qa lypë, qa me lypë punë? Lypë vetë të ti me u kohë? A gjithë është punë e zemrës, a gjithë është punë. Si kjeri kur ta frysë, kjeri e një mumës, qa është të frysë madhe, të rrët. Unë ku punu në spital, dhe djallë. Jezin, i ofisit, të rrët, i kratu një këmpovet. 2000 e qëtë ke, krrrk, se i dherë ke shpirë dhe i dherë ke, pëse për më shumë e vojnë. O do ke me qënë kapje, tak, mi jam shenë. Po e ka pas, që thujmë në Shqipëtë, ka pas i gjelin diri që atës. E ka pas, po, po, si e ki pas gjoja. A e ki pas kur i e në vështirësi, që thu, o zëtë ndimam? Me e vërtet është të të vëzëti, po hëgjës nuk i thamë një mamë hëgjës, ata harrojë ata. Ti e ki po, kur dash, kur s'mu në shka, nonë thirë, sirë babë, se baba, pakon baba nona sirë, anive. E që ashtu, e që shka e bujmë ndime. Po, me ndime, onë këtë senës që besë, këta dhe qiqë, ato jënë të senës, Unë vjen keq me të thonë, po pa gabim e. Sjëm gabim, je, gabim, unë e... Nëse kur kusht ka kontështu dhe i satë, unë e përdu me të kontështu. Je, s'ki këmë dhe se unë e atë sënë, unë e desë, asë Ramazan së njënaj, asë Ramazan së njënaj. E pse? Se s'ma dojnë zemra shkurt e shqip, s'ma dojnë, lukëti s'ma dojnë, se kom që me hongën me pia dhe të nga djeta, e shkurt e shqip. Mendimi jam çashtu është. Trunë e kam çashtu nga me të nga mërë. Po, çashtu, po, së ja kërkur së mërët. E, që gruja falët, ja, që të, gruja falët, gruja në falët. Po, i këmë tonë. Ti falët të vetë? Desh, jo, i këmë tonë, bëllë allë këmë në. Desh falët, desh mës falët. Si, da se... A, ka të në tu me të shtime u falët dhe ty? Se nga i kur, se nga i në, se nga i në, këtë sërë, se nga i hiq. Ja, shë zonë në kongë, pisko me bëja, dhe në koridon falët, aja. Su më të rësën a falët, hiq, 5 marës jep. Dhe më thonë, a të vjen keq që e pengon gjatë në mazit saj? Jo, më vjen keq, po aje për veti, me musin dhe. Me musin dhe, aje për veti ko. Aje së bëgë kështu, bënë kështu, mu aje më su më të rësën atë. Aje falët për veti, bë mu, unë i vetë, aje vetë. Normalit. Sko gjenem, me gjenem, sko rana jenë atë. Hoqë, le, që thujnë, shef që të krasin, që që thëtë kjure, si besë këtë një sare. Kiq. Allah, të zorë ty e... Amin, jara, vi, isha Allah, i e ta përshkëm në rak, i gjithë mu, në përshkëm.